Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefarındırayım, salavat et dhe selamet për nga meri sallahu aleyhi ve sellem dhe. Pri porosive që duhet i marim në këtë kohë, është se koha është si shpata, po e përdore të ndimon, po se përdore të pret ty, si që kanë thonë ulemat e selefit. Pra koha është kapitali kryesor që e kemi në disponim. I madh e i vogël, i ri apo plak, bur apo grua, femër apo mashkull, të gjithë na kapitalin e përbashkët e kemi kohën. Dhe përderi sa na e shfrytëzojmë kohën për ta mbush me vepra të mira, ajo dhe shëndrohet në fitore, në sukses. Ajo dhe të na jep gradat larta të Allahu subhanahu wa taala. Nëse koha na ik kot, pa ndonjë angazhim konkret, pa ndonjë vepër të mirë, pa dyshim se nesër ne vetë do të bëhemi pishman. Jo rastisht Allahu i madhrishëm betohet për kohën, për kohën përgjithësi, për paraditën, për mëngjesin, për natën, për ditën, këtë kjo për me të regu se koha ka vlerë, se Allahu i madhrishëm betohet në gjëra që kanë vlerë. Dhe njeriu nuk do të mund të arrin sukses në asë një situatë nëse ai nuk e shfrytëzon kohën për ta mbush atë me dije të dobishme apo vepra të mira. Me shërbim të shoqërisë dhe porosi të njerëzve në qendresë, të vazhdojnë në punët e mira, të mos ndarën dhe të mos lodhen. Andaj Allahu i madhreshëm tha në Kur'anin fisnik, wal asri innal insana lafi khusr, pasha kohën, njeriu është në humbje përveç atij që beson Allahun, bën vepra të mira, porosit ka e vërteta dhe porosit në durim. Do të humbja është në mos shfrytëzimin e kohës, në mos mbushjen e saj me gjëra të dobishme. Koha i ngjan shportave boshe. Keni po, për shembull atë vargun e shportave që mbushet me thëngjill apo me xehe dhe çohet do thotë në fabrikë ku shkrihet dhe pastaj prodhohen gjërat e ndryshme. Andaj shfrytëzimi i kohës është mbushja e këtyre shportave me gjëra të dobishme, të cilat pastaj në fund japin frytin dhe bereqetin. Shfrytëzimi i kohës për të rritë në dije i sjell domethënë grada të larta në dynjë. Shfrytëzimi i kohës me vepra të mira i jep grada të larta në ahiret. Pra çka Allahu i madhrishëm pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin që transmeton Imam Buhariu se ai thotë: "Ni'matani maghbunun fiha kathirun minan nas, as-sihhatu wal faraq." Dy dhunti, shumica e njerëzve i përbuzin, i shpërfillin ato, nuk guadin vlerën, ajo është koha e lirë dhe shëndeti. Do thotë janë gjëra shumë të shtrenjta e na japim shumë lirë. Për shembull, harxojmë kohën në gjëra të kota, në muhabete të kota, në gjëra të rëndësishme, në vepra të pavlefshme. Edhe nesër bëhemi pishman, mirë po atër pishmanllëku nuk na bën dobi, atër bëhet shumë vonë. Për asçkak, ne për mos më ardh situata që nesër kur dalim para Allahut, të bëhemi pishman nga ajo që na e kemi bën, na ka ik shfrytëzimi i kohës, sot na kena mundësi ta shfrytëzojmë atë. Secili njeri, njëtin e vetë që shfrytëzon kohën, ajo i del me sukses, ndonjë para se më dal me sukses në ahirat. Andaj para disa ditëve një djalë i ri kishte një aplikacion që ja ka marrë hapat e tij që i ka bërë në ecjen e tij nëpër vende të ndryshme, sepse është bjeshkatar, është pjesëmarrës në maratona të ndryshme, 4 milion e gjysëm hapa i kishte bërë. Do thotë, shikoni se si matën, 4 milion e gjysëm hapa, po të kishin qenë 4 milion e gjysëm, subhanallah, çfarë shpërblimi, po të kishin qenë 4 milion e gjysëm, la haula wala kuwata illa billah, çfarë shpërblimi, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la haula wala kuwata illa billah, Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammed. Para më do, gjera të leta, nëse ne kemi aplikacione që i numrejnë ato, do të shohim fund vitit sa të dalin shumë. Shfrytëzimi i kohës gjithsesi ka me nxjerr fitimtar. Andaj viti i kaluar, do të tani nëse e bën rekapitulimin e saj, do të shofsh sa ke lexu, sa namaz ke fal, sa ibadet ke bë, sa bamirësi ke bë, sa vizita ke bë, sa punë të mira ke bë, sa angazhim. Kjo është ajo që të kërkohet. Andaj çdo herë besimtari çdo vit duhet ta merr lapsin, fletorën dhe të bën rekapitulim të vitit kaluar. Dhe çef, a është duke e shku para apo është duke ngjec prapa? Sepse besimtari në udhëtimin e Zotit i ka dy stacione vetëm, thot Imam Kaimi rahimahullah, ose është duke ecë para ose është duke ngjec mbrapa. Nuk ka status quo. Andaj thot Allahu i madhishëm Kur'an fisnik, limen sha'a yataqaddama aw yata'akhkhar. Kush don me ecë para apo me ngjec mbrapa, do ka status
pauze dhe pushimi. Për atë shkak besimtari duhet ta ketë parasysh këtë porosi, edhe të jetë i vëmendshëm, edhe i kujdesshëm dhe të jetë koprac për kohën e tij. Mos lejon që të ikë koha kot. Imam ibn Xauziu, Abdulrahman ibn Xauziu rahimahullahu thotë, njerëzit janë hajnat e kohës, ta vjedhin kohën. Thotë dhe un kur merreja me dije, vishin njerëzit në shtëpinë time edhe mbëshin muhabet. Do thotë më harxheshin kohën, thotë edhe smusha mi i kthy prap. E për ta shfrytzuar kohën, në momentin kur ata vishin vizitë une, une edhe bësha muhabet me to, edhe i përgatitja lecat në cilët i shkruaja shkrimet edhe i gdhensha lapsat me të cilat i shkruaja shkrimet e mia. Do thotë ja, është munduar që çdo kohë ta shfrytëzon në gjëra që ka dobi, në gjëra që pastaj është punë teknike, që ai duhet të harxhojë kohën te, andaj nëse vënëse me harxhu kohën për shembull vetëm muhabet, e shfrytëzon kohën edhe për muhabet, edhe për gjëra teknike që pastaj kur shkojnë mysafirët të ketë kohë ai për me e shkruajt librin e tij. Para mendo ka pas ulemat e lefit, thotë kush hajsha buk, nuk hajsha buk sikur të ndodh tash te na ulemi sofra, ka një orë, ka dy orë, bëjmë muhabet, bëjmë qefe, thotë e bësha bukën për shesh, e lakësha bukën me ujë që tjetë ma letë me u përtip, edhe të ha ma shpejt sepse s'kam kohë për me e hargju kohën kotë se mduhet më këthi me lezu libra edhe me shkujt libra. Këtu kanë qenë burat pra nesh, kështu du të vepërme dhe na, ndoshta është fështirë në të gjithë dhe bëmi si ata. Jam i vetëdijshëm për këtë situatë. Ama qëllimi është me tregu i dashur vëlla, besimtar i nderuar, ju që na përcjellni në këto porosi se kohën duhet ta shfrytëzojmë, edhe të jemi koprac për kohën dhe të ruhemi që koha mos na ikë e të na kalon, domethënë pa e mush atë me dije dobishme edhe vepra të mira. Zoti na bof për atyre që ja dinë vlerën kohës, e shfrytëzojnë në besim në Allahun, në dije të dobishme, në vepra të mira, në porosi njerëzimit, duke të tentu me fitu kënaqësinë në Allahu subhanahu wa taala dhe bekimet e tija. Pra, edhe kjo ndejë në këtë vend që Allahu i madhishëm na ka beku me te, është një prej shpërblimeve të Zotit që e shvizim këtë situatë me përmend Allahu subhanahu wa taala dhe me dërgu salavatim i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që edhe këto vende ti kemi dëshmi kur dalim para Allahut, se edhe këto vende e kemi kujtu Allahun dhe kemi përmend pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kemi dërgu salavate mbi te sallallahu alaihi wasallam. Zoti ju shpërbleft dhe ju bekoft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.